kur t'jeni ju. Ish doganieri Alket Hyseni, sot deputet e Partisë Socialiste, nuk është marrë akoma në hetim nga prokuroria për akuzën e rënd të grabitjes së 11.000 metra katror tokë në Dërmi. Vetë Alket Hyseni, i besuar i Edi Ramës për të verifikuar tjetërsimin e pronave në bregun e Jugut, nga viti 2014 deri në vitin 2016, nuk ka dhënë asnjë shpjegim se si u bë pronari një prone transaksioni për cilën ishte ndaluar me vendim nga gjykata e Vlorës. Alket Hyseni duhet i përgjigjet pyetjes se si ja doli të bëj kaq shumë para në një kohë kaq të shkurtër. Eshtja nuk e ndihmon dot as Alket Hysenin dhe as Edi Ramën të fshehin këtë grabitje për llogari të mikut kryeministrit Gon Papuli. Skema është e qartë. Alket Hyseni ka siguruar pronën nga një arrestuar vitin e kaluar për falsifikimin e dokumentave, në kohën kur Hyseni drejtonte task forcën për pronat e bregut në Jug. Pra Alket Hyseni e dinte konfliktin për këtë pronë, por sërish e bleu pronën e tjetërsuar me dokumentat falsifikuara për më shumë se 200 milion lekë. Më pas pronën ja kaloi një firme që siç rezulton nga dokumentat është firma e babait të tij. Por që skemat përfundonte me sukses dhe toka bujësore të mos mbillej me ullinj, por me beton, Edi Rama ja dha mikut të tij Gon Papuli leje për të ndërtuar në tokën e grabitur prej ish shefit të task forcës për pronat në Jug, për të ndërtuar në tokën e grabitur beton dhe jo ullinj. Përfitues nga ndërtimi do t'jenë me letra Gon Papuli dhe Alket Hyseni. Rasti grabitjes së pronave nga peshku i madh Alket Hyseni, me dieni dhe Edi Ramës është treguesi më i qartë i përdorimit të dy standardeve nga kryeministri që bërtet për drejtësi. Njësoj si tek ferma e kafshëve e George Orwellit, Edi Rama ka vendosur të zbatojë rregullin e tij të ri. Të gjithë kafshët janë të barabarta, por disa kafshë janë edhe më të barabarta. Këtë rregull ai e zbatoi për Sajmir Tahirin, për të cilin ka bërë dhe po bën gjithçka për të mbyllur hetimet. Këtë rregull po zbaton dhe për Alket Hysenin, i cili jo vetëm ka grabitur prona duke qenë drejtues i task forcës për të zbuluar tjetërsimin e pronave në Jug, por si drejtor i përgjithshëm i drejtorisë për parandalimin e parave të pista, ka mbikëqyrur edhe transaksionet financiare të bankës të gruas së kryeministrit. Faleminderit.